Kur kanë fol për jetën e Ebu Bekrit edhe të Omerit, historianët të cilët flasin për biografitë e njerëzve, kanë thonë një definicion të shkurt. Thojnë Ebu Bekrin edhe Omerin, sikur Allahu i ka kriju me i shërby Muhammedit alejhi selam. Do të thonë qaq shumë ju kanë gjind pejgamberit alejhi salatu selam, qaq shumë i kanë ndihmu atij edhe davetit e tij, sa që thonë thjesht Allahu i ka kriju për qëtë punë që me ndihmu Muhammedin alejhi salatu selam. Normal Ebu Bekri ma shumë, po edhe Omeri aty afër. E kemi përmend që pas vdekjes pejgamberit alejhi salatu selam, pas disa diskutimeve të shkurta mes sahabëve, unanimisht sahabët e zgjedhin udhëheqës Ebu Bekrin për shkak të vlerave, për shkak të përparësive, për shkak të dijeve që i kishte. Sepse Ebu Bekri ishte me imanin më të fortë, ishte më i dituri, ishte më trimi, më strategu, më burrështetasi. Ishte më flijusi për Islam, më vepërmiri dhe më i dashur për pejgamberin alejhi salatu selam.